Në këtë moment unë do doja që të ndaleshim pak tek proceset gjyqësore dhe pak të përse përket aferës Qezdia. Ka zhvillime të cilat ne do t'i kemi edhe me kolegun Arsen Rusta. Sigurisht që kjo është një çështje që ka marrë pra le të themi disa përmasa, sepse ka patur pra disa zhvillime gjatë këtyre ditëve. Megjithatë, lidhem me kolegun Rusta për Qezdia dhe çështjet tjera ditës. Arsen, përshëndes. Përshëndetje Aida, javën e shkuar prokuroria posaçme në ndërtim me prokurorin Altin Dumani, i cili njerëzi është kreu i prokurisë posaçme, ka marrë në pyetje ish presidentin e Republikës zotin Ilir Meta, aktualisht kryetari i lëvizjes Liris, Partia e Lirisë, të cilin ai drejton. Zoti Meta ka dëshmuar për afro 50 minuta, ai ka thënë se është një aferë hapur politikisht duke përdorur një mashtrues referuar juristit Romeo Cara, po ashtu edhe ish juristit të Qezdias Ervin Meta. Bëhet fjalë për një hetim të nisur në vitin 2019, ka qenë kreu i grupit parlamentar socialist zoti Tolon Balla, i cili kërkoi një komision hetimor, rezultatet e cilit u depozituan më pas në prokurinë krimtronda aso kohë aktualisht SPAK. Kan fakt një procedim penal të mbyllur, bëhet fjalë për ish administratorin e Dias, Kasriot Ismaili, ndënuar me 11 vite burg, ai nuk ka pranuar të ketë statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë, por ka dhënë deklarime. Deklarime të cilat janë të vetme, më pas ka deponuar në SPAK gazetari Ilir Kulla, po ashtu biznesmeni Dorian Duçka, ndërsa sot vetëm para pak minutash në ambientin e prokurisë posaçme ka qenë i pranishëm edhe deputeti socialist Agron Çela, ish krau i djathtë presidentit Meta, kur ai drejtonte lëvizjen socialiste Pritën Grim. E teksa pritej që zoti Çela të futej në pjesën e zyrave të SPAK për të dhënë deklarime, ai sërish të shkthyer pas, bëhet fjalë se ka një ndryshim orari ku ai do duhet të jetë i pranishëm përpara oficerëve të byrosë kombëtare të hetimit. Sipas verifikimeve që ka bërë SPAK, rezulton se Agron Çela ka patur një kompani e cila ka patur marrëdhënie kontraktuale me Kastriot Ismailin, ish bosin e Dias, dhe pritet ai të jap shpjegime për transakcionet ekonomike të kryera. Zoti Çela, pak të në ambjende SPAK, ka qënë pa praninë një avokati, ndërsa pritet që rreth mes ditës a i të rikthehet sërish për t'ju përgjigjur pyetjeve të oficerve të byrosë kombëtare të hetimit, ndërsa MCN në live ka mundur mësoj se ky hetim i ndjekur tashmë nga prokurori Altin Dumani, rezultatet e ti ose është një qështje cila është drejt përfundimit të afateve hetimore dhe shumë shpejt pritet që prokuroria posaçme ti drejtohet gjykatës edhe më kërkesa për masa sigurie, por e me një kërkes për gjykim. Po ajde. Ndërko, vëmëndje në fakt ka dhe për qështje të tjera të ditës. Pak në përsej për këtë qështje së Berishës, a i duhet jetë më datë 20 nëntorë nëse do të këtë një vendimarje. Po të tjera zhvillime që pritejnë gjatë ditës sot me në SPAK qështje të cilat ne i kemi ndjekur, apo dhe të reja, që ofse? Përsa i përket ish kryeministri Berisha, i cili tashmë është person në hetim nga SPAK dhe do duhet të respektojë një vendim gjykatës vendosur ndaj tij, ende jo përfundimtar, pasi do duhet shprehet edhe apeli nëse do të mbetet në fuqi apo jo vendimi i dhënë nga shkalla e parë e gjykatës posaçme. Data 6 dhe data 20 e këtij muaji janë dy datat të cilat zoti Berisha do duhet paraqitet në SPAK, e ona e parë dhe e tretë çdo muaj. E ona e parë ishte 6 nëntori, e ona e tretë është 20 nëntori, ende nuk kemi një konfirmim nëse do tjetë, për të hënë e parë zoti Berisha refuzoi të ishte i pranishëm, ndërsa sot ndaj tij nuk ka një fletire, nuk ka një detyrim paraqitje, do duhet presim javën e ardhshme. Por gjithsesi ajo është për publikisht, nuk e njeh këtë vendim dhe nuk do ta respektojë. Nga ana tjetër, avokatët e tij kanë ankimuar në gjykatën e apelit masën sigurisë, ende kjo gjykatë nuk ka caktuar një trup edhe një datë se kur do të shqyrtohet. Për sa i përket çështjeve tjera, më me interes mbeten ato të koncesioneve, siç janë sterilizimi dhe check-up-i në fushën e mjekësisë, po ashtu pronat e ushtrisë, të cilat dhe këto çështje po hetohen intensivisht nga prokurorët dhe prokurisë posaçme. Kemi një procedurë sot nga avokati Fredit Beleri që kërkon për tretën herë lirinë në gjykatën e lartë. Në fakt është masa e sigurisë në dhomën penale ose kolegjin penale, ai aty kërkon nëpërmjet një rekursi të rrotëzohet masa e sigurisë. Është një seancë e cila zhvillohet pa praninë e palëve dhe me dyert mbyllura. Pritet të shohim se cili do të jetë vendimarrja e gjykatës lartë, e cila për dy herë me radhë ka rrotëzuar kërkesën për dhënien e lirisë Fredi Beleri, qoftë edhe përkohshme. Atëherë, ndoshta do të ketë edhe një informacion gjatë ditës së sotme, duke qenë se është një çështje për masave
të tjera, ka përcën dhe kufit, sepse se shduket vion presioni që vjen nga Athina zyrtare për sa i përket kësaj çështje. Megjithatë, shohim se çfarë do të sjell, kërkoj që dim që vetëm 2 ditë para zgjedhjeve e lokal u arrestua për Fredi Beleri për çështje shitblerjes së votave. Ndërkohë Arsen, nëse do të pyes edhe për një çështje tjetër që ka qenë diskutim gjatë këtyre ditëve për dritare xhepin, ka të tjera detaje, meqense kemi të bëjmë me një shumë të kërkuar, nuk di se ku do të ekstradohet një person me aktivitete të shumta. Çfarë dim? Ka dalë detaje të tjera për sa i përket arrestimit dhe procedurat që do të bëhen? Në fakt është një operacion ndjekur nga policia e shtetit italian dhe partnerët turk, forca speciale atje. Tashmë Italia ka depozituar kërkesën për ekstradim, Shqipëria ende jo. Aktualisht prokuroria e posaçme në ndritim e prokurorit Bear Dibre, i cili heton dritaren Xhepin, ka depozituar në Ministrinë e Drejtësisë materialet për ekstradimin, të cilat do duhet i përcjellen homologëve turk. Mbetet të firmosen e të përcjellen në mënyrë diplomatike nga ministri Ulci Manja, por për sa i përket dritaren Xhepit, probabiliteti më i madh është që ai të ekstradohet në Itali, shteti i cili ka investuar dhe ka ndjekur kombës dritaren Xhepin, duke si rezultatet e operacionit me kapjen si pas turqve dhe italianve kreu të kompanis Belo, ndërsa si pas autoritetet shqiptare, është një person në botën narkotrafikut, i dënuar me 25 vite në munges për vrasjen 2 efektivet policis afro 2 dekada më parë në qytetën e Krujes, e më pas së fundmi i proceduar penalisht në munges për urdrimin e rëmbimit dhe më pas ekzekutimit të jam prengës në Kamës në 30 janar të 2 viteve më parë, ku si pas hetuazit të krimeve të rënda, shkak është përplasja me vlezrit e jam prengës për vjedhjen e një sasi të konsiderueshme kokainë në portet e Hollandës. Po aktivitetin e tij, dim pra në Shqipëri? Ka biznese, është investuar, çfarë ka bërë në Shqipëri dritan Recepin? Në emrin e tij momentalisht jo, ai në Shqipëri të paktën prej më shumë se sa 11 vitesh rezulton person në kërkim me një masë sigurie dhe dënim dhënë ndaj tij në mungesë për vrasjen 2 efektive policisë, ndërsa nga ana tjetër me masën e fundit të dhënë një vit më parë nga SPAK, e ka pasur pamundur hyrje dalje në mënyrë legale, qoftë për të hapur një biznes, qoftë për të patur marrëdhënie kontraktuale, ndërsa me emra të tjerë të personave që ai mund t'i ketë dhënë paratë e tij për të investuar, kjo mbetet për të verifikuar fazën cila ende nuk është duke u zhvilluar në Shqipëri. Faleminderit Arsen për gjithë asollën. Në vëmendje, nëse ka zhvillime, ne do të jemi sërish së bashku.